Përshëndetje nxënës, mësimi për ditën e sotme në lëndën e matematikës për klasat e 9-ta është zbërthimi i klapave. Pra ne sot do të merremi me zbërthimin e tyre. Sot neve do të marrim rregullin se si do të veprojmë për zbërthimin e klapave. Ja ku po marrim konkretisht një rast. Kemi 3 që shumëzon një klap. Klapa jon përbëhet nga 3 kufiza. Kufiza e parë është x-i, kufiza e dytë është plus 5y dhe kufiza e tretë është plus 4z. Si veprojmë ne për të zbërthyer klafat? Kufiza që ndodhet përpara klapave do t'i shumëzoj të gjitha kufizat që ndodhen brenda në klap. Pra, treshi do të më shumëzoj x-in, më pas treshi do të më shumëzoj 5y dhe më pas treshi do të më shumëzoj dhe 4z-in. Pra 3 herë x do të më dali rezultati 3x, 3 herë 5y do të më dali rezultati 15y, plus 3 herë 4z do të më dali rezultati 12z. Në kuadrin e kësaj, ne do të marrim disa ushtrime të tjera ku ne do të merremi dhe do të zbërthejmë klapat. Atëhere, ja një ushtrim, kemi 3 që më shumëzon, klapa përbëhet nga elementet a plus 2b plus 5c. Pra tham edhe njerë që kufiza që ndodhet për para klapave do të më shumëzoj se cilën nga kufizat që ndodhet brenda në klap. Pra treshi do të më shumëzoj anë dhe rezultati do të më dalë 3a, treshi do të më shumëzoj 2b dhe rezultati do të më dalë 6b dhe më pas treshi do të më shumëzoj 5c dhe rezultati do të më dalë 15c. Kalojmë tek një ushtrim tjetër. Kemi 2x-i që më shumëzon y plus 4z minus 3y që shumëzon z minus 2t. Në këtë rast, neve do të zbërthejmë jo më një klap, por do të zbërthejmë 2 klapa, pra klapa e parë dhe klapa e dytë. Dhe nëse ne do të kemi kufizat të ngjashme, mund të bëjmë edhe reduktime, mund të bëjmë edhe eliminime. Atëherë vazhdojmë, kemi 2x-i do të më shumëzoj y dhe rezultati do të më dalë 2xy. Më pas 2x-i do të më shumëzojmë 4z-in, kujdes, këto tham që janë shprehje algebrike, kur shumëzojmë 2 shprehje algebrike, pra shprehja e parë shumëzohet me shprehjen e dytë. Në fillim neve gjithmonë do të shumëzojmë koeficientët numerik, pra 2-shin do të shumëzojmë me 4 dhe rezultati do të më dalë 8, dhe më pas do të shumëzojmë shkronjat me njëra tjetrën, por kujdes, shkronja do t'i vendosni sipas rendit alfabetik. Më përpara është x-i dhe më pas është z-i. Atëherë mbaruam punë me klapën e parë, e zbërthyem atë dhe më pas do të kalojmë te klapa e dytë. Kujdes te klapa e dytë. Kur i keni me shenja pozitive, nxënësit e kanë më të kollajt për t'i reduktuar, por kur keni dhe shenja negative, kujdes tek veprimet me shenjat. Atëherë, këtu kemi minus 3y herë z, minus 2 herë t. Atëherë, minus 3y herë z, do të më dali minus 3y është një numër negativ, z-a është pozitive, pavarësisht se nuk e ka plusin, ku shumëzojmë një numër negativ me një numër pozitiv, gjithmonë rezultati do të na dalë numër negativ. Pra, plus shumëzuar me minus, rezultati do të na dalë minus. Atëherë kemi minus 3y herë z, rezultati do të na dalë minus 3yz. Kujdes, minus 3y e shumëzuar me minus 2 herë t, pra në këtë rast edhe minus 3y, edhe minus 2t-ja janë numra negativ. Pra po shumëzojmë 2 numra negativ. Si veprojmë ne kur shumëzojmë 2 numra negativ? Kur shumëzojmë 2 numra negativ, rezultati do të na dalë gjithmonë pozitiv. Jo vetëm për kur shumëzojmë, por edhe kur pjestojmë. Pra kur shumëzojmë ose pjestojmë 2 numra me shenjë të njëjtë, rezultati do të na dalë gjithmonë numër pozitiv. Dhe kur shumëzojmë ose pjestojmë 2 numra me shenjë të kundërt, pra njëri plus minus ose minus plus, rezultati do të na dalë gjithmonë negativ. Pra në këtë rast do të na dalë plus 6yz. Kalojmë tek një ushtrim tjetër, edhe ky në këtë rast është pak i komplikuar, jo shumë i komplikuar, por pak, sepse në këtë rast koeficienti numerik ndiqet edhe nga shkronja. Si tham, kur kemi koeficient numerik, kemi dhe shkronjë, kjo është një shprehje algebrike. Pra shprehja algebrike po na shumëzon një klap e cila përbëhet nga 3 elementë. Pra në këtë rast kemi 3x minus 5y plus 7z, që do të më shumëzohet me 2 anë. Pra 2a-ja do të më shumëzoj dhe 3x-in, 2 herë 3 do të më dali rezultati
6 dhe më pas kemi x-i i shumëzuar me a, do të jetë ax. Pra rezultati do të më dalë 6ax. Më pas kemi minus 5y që më shumëzohet me 2 anë. Në fillim do të shumëzoni minus 5-ën me 2-shin, që rezultati do të na dalë minus 10, dhe më pas do të shumëzoni y-in me a, që do t'i vendosni sipas rendit alfabetik, dhe kjo do të dalë a her y. Pra rezultati në këtë rast do të më dalë minus 10 a y. Dhe fundit kemi plus 7z do të më shumëzohet me 2 anë, do të bëni shumëzimin e 7-ës me 2-shin, që rezultati do të na dalë 14, dhe më pas do të shumëzoni z-in me anë, pra dhe do t'i vendosni këto si pas rendit alfabetik, dhe do të na dali rezultati AZ. Pra si përfundim, shumëzimi i kësaj klape me shprehjen algebrike do të na dali 6ax minus 10ay plus 14az. Dhe kalojmë dhe tek një shembull tjetër. Kemi minus 5m në katror e shumëzuar me m minus 3. Atëhere, edhe minus 5m në katror është një shprehje algebrike, përbëhet nga një koeficient negativ që është minus 5, dhe m e kemi në fuqi të dytë. Atëhere, minus 5m do të më shumëzoj edhe m, kujdes, minus 5m do të më shumëzoj dhe minus 3-shin. Atëhere, minus 5m në katror e shumëzuar me m, do të më dali rezultati minus 5, kujdes, një m e kemi në katror, m tjetër e kemi në fuqi të parë, si thamne. Tham ku shumëzojmë dy fuqi me bazat e njëjta, atëherë neve çfarë bëjmë, mbledhim eksponentët, pra m-ja në fuqi të dytë plus 1 do të na dalë rezultati si m-ja në fuqi të tretë. Dhe tjetra, po shumëzoj minus 5m në katror, do ta shumëzoj në këtë rast me minus 3-shin, atëherë minus her minus, tham do të na dalë rezultati plus 15m në katror. Kalojmë dhe tek një ushtrim tjetër, pak më kompleks. Në këtë rast, jo vetëm që do të zbërthejmë klapat, por në këtë rast neve edhe do të thjeshtojmë. Pra aty ku kemi mundësi që të reduktojmë kufizat e ngjashme, ne patjetër që do t'i reduktojmë ato. Atëherë kemi 6a që më shumëzohet me a minus 4, minus a që shumëzon 5 minus a. Pra kemi dy klapa, do të reduktojmë klapën e parë, do të reduktojmë klapën e dytë. Atëre, 6a-ja do të më shumëzohet dhe me anë, 6a-ja do të më shumëzohet dhe me minus 4-ën. Pra 6 hera, 6a më fal, hera do të më dali rezultati 6a në katror. Më pas kam 6a-ja do të më shumëzohet me minus 4-ën. Pra minus 4 her 6 del rezultati minus 24 her a. Dhe tjetra, kaloj të klapa e dytë, e kam minus a her 5, që do të më dali rezultati minus 5a, dhe tjetra minus a her minus a, do të më dali rezultati minus her minus do të bëj plus, atëre plus a në fuqi të dytë. Pra si përfundim, kemi nga zbërthimi klapave, neve morëm shprehjen 6a në katror minus 24a minus 5a plus a në katror. Tani ju shikoni që ne kemi monome të ngjashme. Monome të ngjashme janë ato monome që kanë shprehjen shkronjore identike. Do me thënë, shprehja shkronjore në këtë rast është a-ja në katror me një a në katror. Këto janë identike. A-ja në katror me a në katror, a-ja me a, b-ja me b-n, b-ja në katror me b në katror. Mos u ngatroni, nëse keni vetëm një a dhe tjetrën e keni a në katror, nuk janë shprehje identike ato. Sepse shprehja shkronjore nuk i kanë të njëjta. Atëre, 6a në katror, neve do ta reduktojmë me plus a në katror. Pra, do të mbledhim 6a në katror plus 1a në katror është e barabartë me 7a në katror. Dhe tjetra, kemi minus 24a minus 5a, në këtë rast dhe këto të dyja, i kemi monome të ngjashme, sepse kanë shprehjen shkronjore identike, a me a. Në këtë rast, unë jam duke mbledhur dy numra me shenjë të kundërt, minus 24, jam duke mbledhur dy numra me shenjë negative, minus 24a me minus 5a. Në këtë rast, si do të veprojmë, do t'i mbledhim dhe do të vendosim shenjën e përbashkët, sepse neve këtë minus 24a mund ta shnoj si minus 24a plus minus 5a. Pra,
Këtë e bëra thjesht sa për të rikujtuar. Pra në këtë rast, unë jam duke mbledhur dy numra me shenjë negative. Si veprojmë kur mbledhim dy numra me shenjë negative? I mbledhim dhe vendosim shenjën e përbashkët. Pra i mbledhim sigurisht aty jem pa shenjë, 24 plus 5 do të ndali rezultati 29, kush është shenja e përbashkët është minusi. Pra si përfundim, ne arritëm që të merrnim shprehjen pasi e zbërthyem dhe pasi e reduktuam 7a në katror minus 29a. Ky është dhe mësimi për ditën e sotme. Mundohuni që detyrë shtëpie të zgjidhni ushtrime të ngjashme, me shembull që zgjidhim mësuesja në tabelë. Uroj një ditë të mbarë.